Санса Гюдисора Радос на Дюкатен Административе Тедурсит, что штырда не я, пасы не проентарвит от трубы Дюкуоси, что Самур. Дюстария Клодиана Мезини, капарачиту рапорт Мексор. Лидер мы кештюри и профессуоси, что через цивиле, са Зангури, каш перер душими на интервьюсе на типа Адрианет, са кештюри монтиет перпеке Дюкатес Административе, партмосу шпрегу репара про блокими на пуниве на шешин велира. Por se prisë vendimin e apelit. Ne menduam që kësaj radhe do ishte finalja e finales, ku për herë të parë shoqëria civile do kishte atë suksesin në të vend, ku drejtësia do jepte drejtësinë. Mirë po, pa pritur, trupi gjykues mungonte një antar e këtij trupi gjykues edhe e shtyti seancën dhe unë dyshoj për faktin që këta duan të kanë fritë të thonë të vërtetën dhe nuk duan që ta thonë të parët këta. Pra presin nga gjykimi tjetër në shkallën e apelit, që ndoshta ka një konkurrencë për mos ta thënë i pari. Pra jo për ta thënë i pari, por për mos ta thënë i pari. Sepse këta janë të bllokuar nga muret e drejtësisë. Pra nuk ka çarje që ai të gjejë një shkak pa një arsye dhe bën gjyqtarja e sëmur me grip soti. Edhe nuk vjen. Seanca radhës për çështën velire, ka kumtuar guri, do të zhvillohet me 31 janar. Është lënë në datën 31, ora 13, si në të orë, datë 31, bje sot një javë. Por shumë rëndë situata që këta kanë frikë nga drejtësia e munguarti. Do ishte rasti i parë në Shqipëri që është e kopsitur nga shoqëria civile kaq mirë ky gabim me dashje, jo më pa dashje, por një gabim krim mjedisor që i bëhet qytetit Durrësit, historisë shqiptarëve dhe gjo diçka e tjetër në Shqipëri. Pritet që seanca e ardhshme të vendosë mbi fatin e investimit prej 6 milionë eurosh të bashkisë Durrës. Ambientalistët kanë kundërshtuar projektin veriere në Durrës për shkak se punimet po kryhen në një zonë A, zonë kjo e mbrojtur arkeologjike.